Nga ka ardhur zonja Nurie për në ligjat e Peshkopisë? Në Kosovë. Nga Kosova ka ardhur. Nga Kosova, sa vite ka që vjen në Kosovë, që vjen në Peshkopi? Sa vite ka? Ka 2 vite që vjen në Peshkopi. 2 vite që vjen. Kush ja ka sugjeruar për ligjat e Peshkopisë? Kush ju ka sugjeruar zonja Nurie? Shoqe. Pa shoqëria pra. Po për çfarë, për të shëruar çfarë, për të shëruar nga çfarë? Cili është shqetësimi që e ka sjell? Nga se ankoheni? Unë ankohem shpinën, dhe më bëj gujt me protezë. I ka gjujt me proteza. Kene diskale zakonisht. Gjujt i ka me proteza. Po në rastin që ka operuar, zonja Nurie, dëgjoje pak mjekun se çfarë thot për ligjat. Thot i kam gjujt me proteza. Po. Është risk shumë i madh shëndetësor. Risk i madh shëndetësor nëse shkon në ligja? Dëmton strukturën plotësisht.